Java e tretë e kampionatit kombëtar të moshave në futboll ka sjellë dy ndeshje në transfer për ekipet e akademisë. Vllaznia ato do luajë në PSL mes në ekipeve respektive të Internacional, shumë interesant pritet që të jetë ballafaçimi në mes ekipeve të 17 vjeçarëve. Si Vllaznia ashtu dhe Internacionali kanë fituar të dy ndeshjet e parë të kampionatit dhe u lëheqën në ditën e pikë të barabarta. Ekipi Shkodra në ndërtimin e trajnerit Brekin Obizi ka fituar dy ndeshjet e para, fillimisht me Laçin transfer me rezultatin e thellë 4-0 dhe më pas në Partizanin në Shkodër me shifrë 2-1. Në këtë fund ka qenë një takim shumë i bukur ku fillimisht ishin futbollistët e kuq që kaluan dhe pahet në avantazh, por më pas Shkodranët kanë përmbysur gjithçka duke shënuar dy herë me anë të sulmues Antonio Delaj dhe kjo sesoj erdhi fitoria. Vllaznia u 17, duket një ekip shumë simpatik dhe për rjedhoi pritet jetë një pretendent në kampionatin e ri. Disi me ndryshe situatën e ekipit 19 vjeçarëve kuq i blu. Ai nuk i ka bërë një nisje mirë kampionatit, duke barazuar 1-1 fillimisht në Laç, ndërkohë që në javën e dytë humbën 3-1 në rishtrusin e Partizanit, ndonse shënuan të pahet me anë të Radovanit. Kuptohet se kjo nuk është generale ekipi drejtuar nga trajneri Luan Zmiani, por me shumë siguri nga ndeshje në ndeshje forma e ekipit do të vi duke u rritur dhe pa diskutim dhe rezultatet e tij. Për këtë arsye Vllaznia 19 do të tentojë fitoren në ndeshjen e së dielës ndaj Internacional.